dashur kujdestare faleminderit që keni gjithmonë me ne në kohë të vështira dhe të mira. Përshëndetje kujdestare, faleminderit për gjithmonë që juaj fami. E dashur kujdestare, faleminderit shumë për kujdesin dhe dashurinë që na ke dhënë. Ne do të jemi gjithmonë njohës. E dashura kujdestare, falenderim për punën tënde të palësme gjatë gjithë këtyre viteve e sidomos gjatë kësaj periudhe të vështirë pandemike që kaluam të gjithë ne. Unë si nxënësja jote t'i dedikova këto dy vargje. Je simbol i diturisë, shtyllë e familjisë. Krenohemi me ty që nga dita e parë që falë mundi tënë, ne gjithnjë jemi fetimtarë. Kujdestare, të faleminderit për kujdesin që na ofruat në këto kohë të vështira. Ju gjithmonë jeni pranëç dhe na ofroni dije, e për këtë ne jemi shumë falënderues. Falënderuar kujdestare, vlera dhe mundi juaj nuk ka fjalë të përshkruajtë, posaçë gjatë kësaj periudhe që gjendemi, mësimi në distancë. Ju na keni bërë të ndihemi si në shkollë të mos na mungoj asgjë. Ju falenderoj për gjithçka që keni bërë për ne. Dite dashur kujdestare, të falenderoj për mundin tënd në këtë ditë të vështirë. Të falenderoj për këshillat dhe diturinë që na dha. Shpresoj që edhe ne të ndjekim rrugën tënde dhe të bëhemi aq të suksesshëm sa për te. Të dua kujdestare. Izolimi ndaj COVID-19 na bëri që ndiheshim i larg mes njëri tjetrit, por ishit ju kujdestare që në kurat më të vështira qëndruat pranë nesh. Duke mos kushtuar kohën tuaj të vlefshme, duke na mësuar, këshilluar. Je yll që na shëndrit rrugët tona, të dua shumë. Kujdestare, ju falënderit shumë për bashkëpunimin, mundin dhe korrektin që keni pasur ndaj nesh në këtë kohë të vështirë. Unë dhe familja ime jemi përjetësisht mirë njohës. Të dua shumë. Faleminderit kujdestare e dashur për mbështetjen dhe gjithë mundin gjatë kësaj periude. E dashur kujtësore Abrit, jene kujtësore e palodhur me të gjitha që lezit e negruaje inteligente, me mendit të hapur dhe mbi të gjitha në zemër të madhe. Edhe pse ishim ndarë kësaj kohë, gjithmonë ke qenë në zemër tonë dhe në mendit tonë, të përshakaj fort. E dashur kujtësore, faleminderit shumë për kujdesin e juaj ndaj neve. Unë të falenderoj për përkrajën e vazhdueshme që bën për ne, edhe në aktivitetet jashtë kurikulare. Ti jemi mbështetja jonë më e madhe dhe jemi shumë të lumtur që i pjesë jetës sonë. Erosu. E dashura kujdestare, në ditët më të vështira ju na dhat kuraj dhe vullnet për mesëm. Ju faleminderit. Përshëndetje kujdestare. Edhe pse ishim në shkollë zë njëri tjetrit, ju na ndihmuan të shihemi rreth botës së mësimit online. Na bë çdo ditë të sojmë të njëjtë. Prandaj ti jemi gjithmonë falënderuese dashura kujdestare. Dashur kujdestare, unë dhe Hira jemi shumë falënderuese për mundet që keni bërë për ne gjatë gjithë vitit. Sidomos në këtë kohë pandemie, gjatë të cilës krijuat hapësirë të nevojshme që ne të përgatitemi mirë në mësime dhe të kuptojmë gjërat ashtu siç duhet. Shpresoj që të takohemi së shpejti. Mirupafshim. Dhe kujdestare, faleminderit për të gjitha që jemi në jashtë për jetë. Faleminderit kujdestare që këtë kam pasur në krah gjithmonë. Uroj që të shihemi në shtator, të uroj pushime sa më të këndshme. Ti kujdestare jam më e mirë në botë, faleminderit për gjithçka. Faleminderit për mundin dhe për krahin tënd gjatë kësaj kohe pandemie. Shpresoj të kthehemi sa më shpejt në shkollë dhe të shihemi sërish bashkë. Pushime të këndshme, dashura kujdestare. Të kish në kujdestare model është të kish në busullën orientuese pranë. Jemi me faqe takimi. Unë e di që puna juaj nuk mund të jetë gjithmonë e lehtë, prandaj dua t'ju tregoj se sa e vlerësoj punën tuaj të vështirë. Faleminderit kujdestare Plita. Kujdestare, faleminderit shumë për gjithë dedikimin dhe përsëritjen që ke pasur ndaj neve. Puna jote gjatë këtij viti dhe sidomos të kohë pandemie na ka inspiruar edhe neve shumë. Jam shumë falendërues se ti je pjesë e klasës tënde. Të dua shumë. E dashur arsimtare, ti je drita dijes sonë. Të dua më shumë.